Berisha, Sani Berisha, Sani Berisha, Sani Berisha. Simpatizantësh e kanë shoqëruar deri në hyrje të sallës. Sikur se po e shini, a i po takohet për zemërsisht me mbështetësit e ti. Berisha, Berisha, po i drejtohet tani tribunës. Për shëndetje, zoti Berisha. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zonja dhe zotrin. Dhe mirë se keni ardhur në foltoren e Pishkashit. Faleminderit për këtë pritje të ngrohtë, të nxehtë, të zjartë, aq të zjartë sa nuk e di se kë do të përvoloj, doktor. Doktor, doktor. Të dashur demokrat dhe demokrate, të dashur qytetarë nderuar të Lushnjës, Fierit, Rrogoshinës. Jemi në Pishkash, doktor. Jemi në Pishkash. Të dashur pishkashisë dhe pishkashisë. Wow, doktor, ku janë këto pjeshkashistës, po e shoh? Po, doktor, më thoni. Je misi miseve, je enderuar, pa dyshim, po një gjatë do të themë mundi. Këta këtu janë pjeshkashistë dhe pjeshkashistët vëtë mirë që u ka parë në në një. Bravo! Por unë, do t'ju themë, jo, ta siguroju t'ju, do t'ju themë i gjatë sigurët, ashtë një farë betim së përdhima këtu, i kapur nga George Sorzi, i cili derë dhe thotë që në Pishkash nuk kamë njërës. Themë t'ju mërë, zotri, ta që jarë këtu, që faja këta dele, nga kjo foltore i themë këti betimit, doktor, jemi mbledhur për lullzimin, jo për betimin. I them betim lullzimit. Letë vje këtu me mu edhe të përbalet të përbalet me muë. Ku është aji, një sekund, zënepet, ku e këti mikrofon, jak? Ku është aji? Aji vun humburi, ku është aji? Po lëja të mërë, zotri, nuk kam ardhur këtu që të flasë për atë. Më kuptor, nuk kam ardhur këtu që japë një lajmë të mrekullushëm. Sot, kemi marë vendimi, si partia demokratika ma e modhe, të kthejmë në Pishkash atë që juve ju ka marë mali. Ke, do thori ju, unë do ju në kthej shpresën. Doktor, më falj, doktor, më falj. Atë që do në juve të ktheni nuk është ka ikur ajo, ka ikur nga fshati e ka lëmë fshatin fare. Doktori e ka fjallën për shpresën. Po, minë zemër, po, për atë po them dhe unë, për shpresën. E një shumë mirë unë atë, e kam pasur shoqen e gruas. Po, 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 si e një unë, a që mire jo, po, iku se tha, këtu në fshat është rritur shumë niveli i prostitucionit. Korupcionit mos doje të thoje, zotëri, korupcionit. E, qënë cika, e njëjta gjësht, e njëjta gjësht. Absolutisht, absolutisht. Por ne, në këte fshat, të ndërur, me këto zonjat ndërur, me këto popull ndërur, me këto paktit ndërur, ne do të rikëtëm shpresën dhe përveç shpresës, por, ja usigurojme, përveç shpresës, ne do këthejmë dhe besimin! Niku të betimi! Betimi është atjetë e mullari, po vë gzime në gjumë, po vë! A ta thejmë një pjallë! Ta thejmë një pjallë! Ta dëgjojmë pak zotrinë, qëfar do të thoni zotri? Të vej si të vej, doktor! Ta dish që këtu kur të sajrë të vishë, të ta kesh gjithmonë derën e hapur! Po po, ta siguroj u këte, se unë kam i që në Amerikë, Sueti, Norvegji, Finland, ku do, edhe Shqipëri, dhe këtu Pishkash ka miqë. Ma kje dhe mua! Ja. Të dëgjojmë edhe një zonjë, të dëgjojmë zërin e tyre të bukur, sepse fundja foltorja është grua. Po, zonjë. Zërin, me thajnë të drejtën, nuk e kam edhe ashtë të bukur, se për para kësaj gjës është hera e parë që qëndrojë dhe prapë se prapë thë i kam pak emocione. Po, o doktor!
Deshnja të theshnja diçka që më del nga zemra, be më dëgjo. Mos u lodhë fare që ta kthesha shpresën këtu në pishkash. Aq mirë bëri që iku, shumë mirë bëri që iku. Si më bëri mirë që iku, më pse e thua këtë më? Si më bëri mirë që iku, si bëri mirë? Aq mirë bëri që iku, sa ndej nga thevi qaftën, u dhe mbari i shoftë, ty të dalë për zot vetë une. Ti më del për zot mua. Të dalë ty për zot. Ta shosh ti që doktori do ta kthej. Zonj. A s'ka për ta kthyer shpresën. Po ta kthej që ç'ke me ta. Ora per do erë. Ora ti do dalësh për zot mua. Ka që po të thej mua. Po gratë të fshatit kush do t'ju dalë për zot? Na ju jeni gratë të fshatit. Po lutem na kthej shpresën në fshat, doktor. Jemi mbledhur, ju lutem, zonj, zotëri, jemi mbledhur sot për të folur për demokracinë, për votën e lirë. Se fundja edhe vjera ime si ishte dakord që unë vijan partin demokratike, po fundja partia demokratike është drejta ime, është dashuria ime dhe unë vendos vetë përsa ko që nuk më imponon do zgjedhjet e mia, punë ajo të vazhdoj me të vetat unë me të mia. Okej, se jemi edhe zonja. Bravo. E, o, jemi zonja. Se nuk jemi zonja, jemi zonja aq shumë sa, po e shikon më doktor çto ta hy aty të kthejmë shpresën në fshat. Ta premtoj u ty që do të kthejmë jo vetëm shpresën, por do të kthejmë besimin, lulëzimin, jo atë lulëzimin. Lulëzimin që do lulëzoj. Do lulëzimin. E të shpresa në fshatë. Po ti nuk shëndron më me mua në një shtratë, more vesh apo jo, të kanë gjetë ka të mija. Po e ke pasur shoqja shpresën, moj. E ke pasur shoqja. Po mbyll ore pervers, ore horrë. Ku pervers? E kam shoqja e tani nuk e kam më. Ja tani do t'ja fshi edhe numrin nga qyri no, telefoni çash. Mos e fshi. Po do t'ja fshi numrin. Jo, mos e fshi. Pervers. Nuk e di fjalë bash pas çira. Ja fshiva dhe numrin, ha tani. Më fal doktor, më fal. Me që jemi dhe po flasim për demokracinë. Kjo e fshiu, që e fshiu. A mund ma japësh numrin e telefonit asaj gocës atje mua? Të beni! Spralini, as një minut spralini, isha me gzimen në momente imitime, me gzimen. Salat një nga. Erdhe mërë, sotri, ardhe, njeri u soros. Ua, kush pas ka ardhur? O, nene, kreministri të është shqiptarve. Shoku Fatoslano. E, po jam Sali Berisha, u rëmë putalej. Kjo ishte foltorja e pishkashit. Miru pafshim në foltoren e radhës. Sa një berin, sa!